Kryeqyteti i Kievit dhe qytetet e tjera të Ukrainës u goditën në orët e para të së dielës nga sulmi më i madh me raketa dhe dron që Rusia ka ndërmarrë ndaj vendit që nga muaji gusht, dhe i cili shënjestroi objektet e energjisë elektrike në këtë prag dimri. Një tjetër sulm masiv ndaj sistemit tonë energjetik, armiku po godet objektet e prodhimit dhe transmetimit të energjisë elektrike në të gjithë Ukrainën, u shpreh në rrjetin social Facebook ministri i Ukrainas i Energjisë, German Galushenko. Ndërsa për masat e dëmit të shkaktuar ende nuk janë të qarta, zyrtarët ndërprerën furnizimin me energji në shumë zona, përfshi Kievin dhe krahinën e Dnipropetrovskit. Autoritetet në krahinën veriperëndimore të Volin gjithashtu bën me dije se ishte dëmtuar infrastruktura energjetike e saj, por nuk dhan detaje të mëtejshme pasi për shkak të luftës nuk publikohen informacionet e sakta të gjendjes së sistemit energjetik. Në Mykolaiv, në jug të vendit, dy persona humbën jetën sipas një sulmi me dron. Shpërthime u dëgjuan edhe në Zaporizhzhia dhe Odesa. Rusia ka ndërmarrë një nga sulmet më të mëdha ajrore. Dron dhe raketa u lëshuan drejt qyteteve, ndërsa civilët po flinin, u shpreh ministri i jashtëm Andrei Sibihai, i cili sulmin e përshkroi si përgjigjen e vërtetë të Moskës ndaj udhëheqësve që kanë ndërvepruar me presidentin rus Vladimir Putin. Një kritik kjo adresuar kancelarit gjerman Olaf Scholz, i cili të premten zhvilloi një bisedë telefonike me Putin. Për shkak të sulmit, fqinja e Ukrainës, Polonia, vend antar i NATO-s, ka vendosur në gjendje gatishmërie forcat e saj ajrore sipas paraprake.